dhe mendoj se rruga drejt NATO-s përfundimisht është rruga drejt paqes. Pavarësisht për cilit komb vin ide të cilat mund quhen se janë ide radikale apo ekstreme, unë mendoj se inkuadrimi i Maqedonisë NATO edhe njerëzit të cilët kanë në vetvete kësi ide i qetëson dhe i paqëton. Dhe përfundimisht tu është në një problem që po shfrytëzoj mundësinë se ndoshta nuk ka mundësi në mediat maqedone. Maksimalisht po mundohen të kemi mirë kuptim për fragilitetin e identitetit të popullit maqedon dhe reagimet e caktuara të intelektualëve të caktuar maqedon me çështjen e referendumit që ka të bëjë drejt për drejt me marrëveshjen me Greqinë. Këto janë dilema që i kanë të gjithë njerëzit. Mirë po, edhe betejë e tyre për ta siguru identitetin e vërtet, ama hiç nuk ka kuptim në rrugë tjetër përveç kësaj rruge. Se rruga përveç referendumit pro, pozitive, drejt NATO-s, drejt bashkimit Evropian, se rruga tjetër është shumë banale, shumë drejt për drejt, është rruga tjetër është Serbia, asimilimi, Belorusia, Rusia, janë shtete dhe është opinion dhe është botë që pa ndërprerje konteston identitetin e tyre.